Jena 24/7 që të nëse e kom një mendim për ty ta thëm. Ndryshe prej teje që automatikisht kur e gjen hapësirën, e man men kur e ki ngacmu që s'ka mujt me ta kthy, të na ndërhyn bum. Lebre se kem pa, lebre. Për mua dhe ke thënë ndryshe. S'ka shans. Unë mendoj që ti ki maturi, ma shumë sa që duhet. I thash, jam në një fazë Ama të jo, jo, jetës jo, jo, ku jo, dëgjoj jo, jo, më jo. shumë se sa flas. S'ka pas kur Dhe rrezik se këtë i kanë e kombinu mbaj. treshe për Jo. sheshe. A more. mive çka thash? Po, val. Ka maturi ma shumë se sa që duhet. Rrëfimin ka më shku me bo. Vazhdo. Prandaj është. Auror. Qëre, problemi është që nëse jo, treshi Kjo për sheshi ndryshe sekretaresha jeme, ka ardhur tash në Big Brother. Kjo po. drejtor vet, vetë sekretarisht. A, pa ti mos me fol, Po po, hiç po. bres po. Po Aurora. Futja shap. Po e kliseni të më dekoncentru, po dhe jam të do të thoni diçka. Fol shpirt. Ty të interesant bre. Problemi është që nëse në javë gjysmë finale, këta zgjedhin me lu lojën, ju e keni lojën secili vetë, unë jam me ato, okay? Po në momentin që këta ju kanë gjuhë dhe ju e keni gjuhë tretë bashkë, se u kanë fjala për treshin për shishin, ta menujnë që e keni pas lojën bashkë. Ta lojnë këto krejt. Shkojnë në finale, edhe ju jeni të konkuru për një çmim tretë, okay? Po. Tash, ju deri gjysmë finale, nuk e keni as edhe një herë nuk jeni ka kundër njëri tjetrit. Jo, Në je mënyrën shumë që- gabim. Veç një Qa e sekond, gënjesh? Jo, je shumë Po jo gabim. se je tu rrajt. Po jo se je shumë gabim. Po jo, mërë sa është tu rrajt. Po jo, shumë no, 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 jo, jo, po. Po se një kon, jo, Je Po pse shumë me gabim. longa rrajt? se një kon mirë, se si ne të Po pse me longa rrajt? Je Po shumë jo, është fuqe. gabim është. Po ju me Është longa rrajt. gabim. Me rrajt i Është kush të ty gabim. pra më të ndërhyn apo. Ah, okay, Po, okay, okay. jeni- Oj, avokate, nalu shumë bre se shumë fuqe. po ndërhyn gjithka, prit një moment. Avokate, e hygit edhe krejt shtëpisë, avokate. këshër. Ku po mundesh po ndërhyn? Po jo, pse ti je tu rrajt. Fal, Aurora. Ju po tjetë nuk keni debatu kur. Faleminderit që më Mënyrën që Po. kanë dashur ju po Thuj tjetë, a keni diçka debatu kundër e sheh që Se sa thu lëndrimit e Unë Juns. kur Jo, jam i kjo, e konvenon. jona Kur ja ke Kur si konvenon? Se sa thu lëndrimit e Juns. Unë jam kop me këta, e jam kop me ato. Une, këta si janë kop. Hajde gjuju këtyne. Ah. Këtu Aurora del interes gji. O, na, nuk jam të Na, jam na, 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 vjen keq. Pse është ju dhim kaq shumë? Na Se keni guximin, se keni guximin. Po jam të thënë, a ke debatu na herë mënyrën që kanë Mos dashur thuj- tjetë mi u po? Kena A ke debatu. debatu na herë me Kena Edionen? debatu. Kur ke debatu Me ti me Edionen s'kom Edionen? debatu Këta se s'ku dy, pas arsye. se si ka, atje këta E, kanë lujt çka? pra. Do me debatu Po se më thuj mu që kam Çka? lujt me këta Jo, prej më derisa kush- unë një muj kam Okej, debate me çka Edionen, debatu? e me këto kam debate. Çka Që kam t'vjen? lujt bashkë me Çka këta. t'vjen? Nuk e sen s'vjen, Çka nuk t'vjen? vjen kur gjo. Çka t'vjen? Jo, veç keni mu Çka përqaf, t'vjen? kur gjo Ani, nuk ka. okej, në aksioni pi Okej, televizorit, qështu? bile. Qa me bo? Aksjoni pi televizorit, aksjoni mrena, nuk e din ti atë hiç. As ti. Ani çka pra, unë jam të bo pyetje, qa të të dhim kaq Po shumë? s'o kam dhanë, po e ka thu diçka që s'është, s'keni Po, bo kur debati, s'keni kon kundër Jo, njëri që e bëm tjetrit. një rekord Po. djali, ju dy keni bo nashta me raste, gjë që s'ka që ndryshon, Diferenca- direkt që të pika ku jeni kon. Veç pak, Me veç Edionen pak, veç s'ke pak, bo veç pak. kur. Lutem, Me Edionen buta s'kom sepse pas, nuk s'kom ofendojnë. pas, Qa me bo tash? Ja, vlla, vjen keq. ide? Se kanë gojën e kthit si ti Qa silahi. Për ndryshe, ka këtu që kanë kajt, e kanë bo poter që kanë pas debatet rona, masi ka dalë prajmi që është arrit qëllimi i prajmit, nesrit janë përqaf. Ndryshe që unë se kom bo. Let's start there. Hey, unë E jam nëse të unë me po të finale, bëj nuk jam debat, të po më e nëse interesant unë me a të keni bëj bo ju dy debat, mujde. edhe nuk i te kalojnë As nuk jam limitet, qato mo, nuk jam të ofendohem, nuk pyeta ajo shahem, edhe pikë, mas ju. 2-3 ore Hey, folin, unë nuk ajo kam- është diçka Nuk është për mu tjetër. debat më ofendu, edhe unë e di shumë mirë çfarë është E, debati dhe çfarë është e, kundërshtu. po për qita Një po diçka të që ti e them, menon se ti po ndryshe tu dhe ktheheni, çfarë është diçka me ti po pëlqive thu- se tjetër është e No, thonë no, që no, ti e no, ke no, ofër. ti Janë po dy thu, sene që jo, ta jo, bëjnë jo, jo, shumë. ti e ka thu, Lëndrim jo, no, nalo. je shumë Jo, gabim. Jo, gabim një Jo, tjetër, jo, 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 jo. Pas ti se të mljo me përfundu. Unë jam të thonë, është debat, nuk më është mi thonë debat i but, nëse bot një debat mes dy personave, po nuk ka ofendime, nuk ka sharje, nuk ka bullizime, edhe që kjo e len hapësirën që mas 3-4 ore me fol. Unë e thash që këtu ka njerëz që kanë kajt, kanë bot çmosa, janë qartë, janë dal prajm, Po, është diçka kry që e qëllimit, din, Alende. nesrit, dorë për dore, ha ha ha, hi hi hi. E une, Po, është nëse diçka që kom e fol dina. me Klodin, mas 3-4 ore për shembull, është për shkak që i kena lënë hapësirën njëri tjetrit. Çka i kanë thonë njëri tjetrit ky edhe Labi? S'kan lënë poshtërsi pa i thonë njëri tjetrit, mas 3-4 ore janë ka për qafe shok, shok, shok. Gjë që unë nëse ma kish thonë që kë, se kisha bo kur. E që kjo është diferenca. Unë jam të e Kur, për mi Ludo, ma shumë se Lapin, 10 herë la ka ka veç që unë nuk jam kundër se ju keni kriju shoqëni dhe pse të e Po, vazhdu po, shoqëni. jo, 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 po, Se ti e po, mor- as ti se, jo, se të e kuptu. Jo, Ti tha që unë s'keni jam të pas. thonë, veç jam të voj për finale. Jo, po që s'keni pas Jo, në debate. momentin që zgjedhni tre finalista, Po, ku e edhe di- dikush tjetër nëse është, keni mu merr me qatë person. Po, ju keni Po. mja dorëzu Dur të votë, veç keni mi gju dur se s'keni qa me bo. Se nëse ju vendosni në finale me ndryshu, besëm që nuk ngjani mirë. Une jo, une, une, çka thash ma herët? Une jam që këtë që jam, jo, a thash unë jam që këtë që jam. Nuk e kam nijet për dy javë ditë tjera, me ndryshu, nëse më vjen ai situatë që kundër meje, është për shembull diçka me reagu, unë kom me reagu, po tash me ndru lëndrimi 360 shkallë, vetë se jena javën e fundit finales, nuk e bëj. Se prej fillimit jom konë që ky që jam. This is me, o Po vlla. që ki, o jo, e, Ardit, nevoja e dina na që s'është, edhe ma sori dolin shumë keq, se 3 muaj ditë ke lu njëjtë edhe një javën e fundit po çosh po çkyhesh. Po Ku je jo, tu shku? mëre, që ky jam Aja, as unë, o nuk vlla. bën me që nuk po që ky është problemi që nuk e kanë menu ditën e, ose javën e finales. Se kanë pas asnjëherë në mene, për sidomos lëndrimi kurr. Se ka pas që një javë ditë është në finale, okay? Edhe mundet me kon Ajo është edhe diçka tjetër. Unë për shembull për veti nuk isha tretë finale. Për ndryshe që jam të diskutu për tretë, nuk pse nuk duan me pohu, nuk kanë frikë që dal. Premte. Jo, për të premten, jo, s'ka, me dal. Jo, me dal, Me asu dal, s'ka. harro. Kështu ma merr mendja pak. Harro. Jo, në premten se jo, më nejtë more. dal. No, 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 Si do no, që no. të jetë Auror, No, ti no, no, që no, ke no, hi je këtu, shumë gabim. Je kaq guximtare, m'je gjujt mu, por realisht kur nuk e ke pas Aj. guximin me shku te lëndrimi, te Lona me thonë, jo pse si një kap kur. Jo, veç një sekond. Po se ke pas. A, jo, veç, jo, unë i kum thonë lëndrimi. Lëndrimi di shumë mirë çat kum thonë. Për çka? Kum thonë senet që ti, Pas logjikës lëndrimit jetë skuthe. jo. Jo, logjika e lëndrimit vepron ndryshe për secilin person. Unë- Nëse logjika e e, lëndrimit bravo. Nëse si kum vepron, Faleminderit, për ty bravo. nuk e bën selektiv, nuk e bën selektiv se zbulove ti me diçka, po pse po djeg që ka shumë një geta, është një realitet. Je skutja, ti je skutja këto, që e munu mishti edhe Elionën e Benitën kundër. Po le mos më shit këtu diçka që s'je. Hajde par zoten. Unë i kum thonë Mos fol ti për lëndrimit, Elionën. prit një person e fuli. Se është e zonja vete. Unë i kum thonë Foli, une. lëndrimit, që lëndrimi ka pas raste që e ka mbrojt Elionën për hatër shoqënisë, po na lebre ta kryo burr son e di me fol vet. Tashti, unë Elionës nuk u mujt me shku mi thonë pse s'ju ke kap lëndrimit, se nuk ka pasur arsye Eliona nuk kap lëndrimit, Okej, se s'ka pas situatë tillë që mi thonë ti e gabim edhe ndryshe ka ndodhur. A i bjen kjo që Se lëndrimi njëri s'ka kur na pas kena guxim me ju dyshu, gjujt Elionës? Ato nuk e di, ose ka po për hir, jo guxim, s'ka guxim. Jo, për jeni hir shoqënisë. shumë. Jam tu bë pyetje se kjo po sot ka s'po pas thon ty. rastin Jo, së jo, Jo, nuk ra, thon ty. nga Kjo një të sekond. thon. Këto na Unë- e dina që java javës ndryshojnë senet, edhe me, do me thonë, dita ditës i kuptojnë a senet ma ndryshe. Sot muna me menu ndryshe, nesër muna me menu ndryshe. Për një ngjarje që ka ndodhur këto mes teje edhe Elionës, unë jam ka shumë dyshuse. Okej. Edhe kam menu që e keni për lojë. Okej. Edhe ç'është kjo menu, unë kam menu edhe lëndrimi me një prime, edhe ajo tjetra me një prime, Po. edhe ajo tjetra me një prime. Okej. Pse Eliona nuk ka reagu me lëndrimin kur lëndrimi e ka akuzuar që ashtu ba lojë me mu? Unë menoj që Eliona e din veten ku është edhe kush është, edhe çaj ka dhënë si formatet edhe diku mundet me shku edhe është shumë e sigurt në ato që ajo e bën. Thjesht, pa juve dëve, Eliona nuk është e sigurt këtë, okej? Ju dy jeni shtylla e Elionës, jo për lojë, thjesht këto mrena, unë e kam motrën tem, po pa nejt me dikon mirë me këto, nuk të ecë dita, nuk je mirë me veten tënde, nuk them që ju dy i vini për lojë ose me fitu ajo çmimin. Thjesht ajo më afër se ty të ka shumë shok mirë, Thjesht ty të ka mbaj edhe njëri ty të tjetrin mirë, më afër, se më nuk e di mirë ndjesi qenë që miq ajo e se ka sa për ty, armiq në ajo këtë është lojë, diçka me që tjetër. shohin veten Thjesht nuk ka nevojë, ajo e ka shumë lojtar këto që i prish raportet me krejt edhe ka guximin, më ja vdha krejt vend sy, me juve dyve do me majt mirë. Qysh do me majt mirë, më bën jena kap një muaj rresht. Ai që jeni kopje Po, jo, për se aso, ka sa tjetër e, interes. Unë jam të vënë raport shoqënor Ka pasë tjetër që e ka me interes. lëndrimin. Unë e jena kap Po, interes. ama këto për shembull jeni shumë gabim çani të thonë. Mendimi yt. Më mirë t'jenë tresh Të janë mendimi miq se sa yt e armiq. keni kështu, E po shohin Jo. mendimi veten im të është unë nuk fortë, Po dhe e mendimi yt pa bazë. Mendimi yt pa bazë. Mendimi im. Po dhe Jo, nuk është pa Okej, bazë. çfarë bazë ke që na e kena bë për interes ose për lojë? Hajde. O, që pse nuk e keni kuptu. Unë gjithmonë Na nisna, kena kuptu, po që na keni lënë me kuptu. unë gjithmonë nisna prej vetes. Pas hapësina, normal. Unë gjithmonë nisna prej vetes. Nëse që kom ceks disa herë, nëse kom nejt me Klodin, ose edhe Lionën, nuk kom nejt që unë e kom pa nevojën mi pas ta dy në krah kur t'i sulmoj këta tjerë. Po Ose jo, kur t'baj. po lëndrim të nuk je të më kuptu si.